Kjo politikë po shifet qartë, nëse ka një agent monstruoze, që të vetëm qëllim ka ti varfroj, ti eksploatoj, ti shtyp, ti grabis, dhe ti ndëshkoj shqiptarët. Përderisa shqiptarët për ditë, ishtin ditët lot, mundim, skamje, vuajtje, ja kjo politikë, e kësa qeveri e shofim vetëm disa dhjetra shqiptarë që jashojnë harin e që janë funksionarë të bëdisë. Ky është një çmim vërtet shumë i madh që e paguën shqiptarët dhe është totalisht i papranush. Rruga që kërkohet me këtë amandament të rekonstruohet, të rindërtohet deri në kodrën e diellit, që fatkeqësisht ki emërtim kodër i diellit është emërtim privat, askund nuk është si emërtim zyrtar, vazhdon zyrtarisht të quhet Popova Shap. Përveç se do të ndihmon që shumë turist nga vendi dhe nga jashtë shumë më lehtë ta kenë qasjen deri në kodrën e diellit, gjithashtu do të ndihmon edhe zhvillimin ekonomik të vendbanimeve të malësisë së Tetovës. Dhe kjo është arsyeja kryesore pse këto qendra turistike që gjenden në përvendbanimet shqiptare diskriminohen. Dhe që mos ketë goditët ato vendbanime të malësisë së Tetovës. Ashtu siç kishim shembull më parë që lihet dhe nuk investohet për shembull në liçenin e Tresës së Saraj. Vetëm se nëse investohet dhe fillon të funksionojë liçeni i Tresës, do të ketë zhvillim sado pak të vogël ndoshta ekonomik për ato vendbanime të Saraj. E njëjta logjik edhe këtu funksionon. Nuk ndahet asnjë mjet për riparimin e rrugës, për shkak se pastaj do të hapet një mundësi shumë e mirë paralelisht me zhvillimin e turizmit edhe zhvillimi ekonomik i atyre vendbanimeve të malësisë së Tetovës që kanë problemet mëdha me sigurimin e një jete, me sigurimin e ekzistencës, me mbijetesë. Përderisa kështu është në vendbanimet ku jetojnë shqiptarët, i shohim se si është në vendbanime të tjera, se si përkujdeset kjo qeveri. Ditëve të kaluara i përmendëm çka do të thotë realizimi i projekteve në këto hidrosistemet, Lisiçe, Luginës Jugore, Lumit, Vardar, e kështu me radhë që nënkuptojnë përveç furnizimit me ujë për pije të shumë banorëve dhe qyteteve të Maqedonisë Lindore, edhe ujë sigurimin për ujitjen e tokave bujqësore, edhe sigurimin, ndërtimin e elektranave për prodhimin e rrymës. Përveç kësaj, vazhdon të ndërtohet pa ndërprerë edhe projekti Shkupi 2014, që është shëndruar në vorbul pa fund, që gëlltit pa fund parat nga xhepat e qytetarëve. Projekti Shkupi 2014, të ndërtosh një projekt të tillë si Shkupi 2014, mund të ndodhë në shtetet që janë super të pasura. Thuhet, okay, ju lejohet, ju ka hije edhe një çmenduri e tillë. Mirë po, me që Maqedonia, as përsa afërmi, nuk është një shtet i tillë, dhe më thonë, kjo bie poshtë. Projektet të tilla, po, ka edhe në vendet tjera, po që janë shtete diktatoriale, ose shtete që udhëtësinë e kalon mendja krejt. E këtu në Maqedoni mund të gjenjë të vërtetën me ndërtimin e projektit Shkupi 2014 diku mes diktaturës dhe çmendurisë. Pse them këtë? Deri tani kemi të ndërtuara 24 objekte ndërtimore administrative për këtë projekt,
që kalojnë shumën mbi 350 milion euro. Kemi mbi 40 përmendore. Po aq skulptura. Dhe me thonë diku 80 i kemi përmendore që kalojnë shumën mbi 100 milion euro. Dhe kur ke parasysh se harxhon një shumë tepër e madhe për ndërtimin e këtyre përmendoreve, dhe nga anë tjetër qytetarët 90% e qytetarëve, veçanti shqiptarët, mallafaqohen me probleme të mëdha mezi sigurojnë mbijetesën, e kjo është çmenduri dhe nga përfaqësuesit e tyre që i thonë vetë shqiptar, pse jo edhe tradhti. Rrugët në përvendbanimet shqiptare janë gropa e loç, ujë nuk kanë, kanalizim as që bëhet fjalë, shkollat kushte të skandalizuara, qerdhe thuj se nuk ka askund, ndryqim publik thuj se nuk ka askund. Dhe kjo qeveri me buxhet që si vjet i ka vënë vetës si kusht të harxhon 3 miliard euro, që në këto 3 miliard euro janë para të qytetarëve, nuk parashe projekte për ndërtimin e nevojave, e projekteve që kanë nevojt vërtet qytetarë. Kjo qeveri ka argjuar vetëm për përmendoren e Aleksandrit mbi 8 milion euro. Vetëm për përmendoren e Car Samoilit mbi 1 milion euro. Justinianit poaq, Gemigjive poaq, Dame Grueve dhe Gosë Delçevit mbi 1 milion euro. 100-800.000 euro. Shën Klimenti dhe Naumi mbi 600.000 euro. Shën Kirili dhe Metodi mbi 600.000 euro. Karposhi 630.000 euro. Çakallarov 540.000 euro. Gjorçe Petrov 413.000 euro. Branitella 318.000 euro. Dhe kështu me radhë, që është një listë e pafund e përmendoreve të shkupit 2014. 70 janë numër. 70 asnjë shqiptar. E ke Cardushanin që bashkë me shok skulpturat në urë që janë vendosë kanë kushtuar mbi 1 milion euro. Vetëm për 4 luanët në urë kanë kushtuar mbi 2 milion euro. Të nderuar qytetar, vetëm një pjesë e vogël të ishë ndarë nga këto mjete, vetëm të ishte lënë mangut një përmendore kjo e fundit e Charles, që këto deputet të BD-s shkuan bën selfie dhe krejt qef që ngatruan totalisht se është një përmendore e në gjata gollit, do të ishin ndërtu gjitha rrugët në komunën e Çajirit. Do të kishte përfunduar ndërtimi i ujësjellësit për Likovën. Do të kishte pas ujë për pije të Tova. Në Saraj do t'i shbën rikonstruimi i liçenit Tresk. Goslivari do t'a kishë zidh problemin e ujt. Dhe do t'ishin vendos edhe filtrat në Jugokrom dhe të Tova nuk do t'ishte ilmuar ma. Me një përmendore. Nuk do t'i kushton të asma pak. Mirpo, nuk është qëllimi dhe nuk ju intereson shqiptarët kësaj garniture politike.